ne i bëjmë thirrje njerëzve jo thjesht një ditë në vit të lënë makinën, por ditë për ditë të bëhen pjesë e lëvizjes së ndryshme, lëvizjes gjelbër. Nuk ka nevojë me çu SMS një herë në vit. Ato lek kurseni dhe na ndihmoni të bëjmë kursit e bicikletave. Me aq SMS sa u harxhuan dje mund të ishin bërë 10 kilometra kursi bicikletash sot. Ka shumë dëshirë të mirë dhe nga bashkia dhe nga Ekovolis që Tirana të lidhë kursit dhe në 2020 numri ciklistëve të dyfishohet. Por këtu duhet mbështetja bizneseve, sipërmarrjeve dhe të lidhim kursit të qytetit siç ka ndodhur me rrugën e Dritan Hoxhës, kur një sipërmarrje e përgjeshme për qytetin bëri një investim që është i pavdekshëm për qytetin. Kursia bicikletës dhe ciklistët në përgjithësi janë indikacioni i shëndetit qytetit. Mirë, shumë faleminderit sot për dy organizata partnere, Ekovolis që ka qenë avokati më i mirë i bicikletës në qytet. Shumë faleminderit Enet. Shumë faleminderit Qendra e Informimit. Gjithë themi duam bëhemi european dhe mendojmë që europiana bën vetëm ai flamuri me fush blu dhe me yje të verdhë. Në fakt edhe sjellja prej europiani, prej qytetarëve që përdorin transportin publik, që përdorin bicikletat, që ecin, që pedalojnë, që vrapojnë, është besoj gjithashtu një sjellje e shëndetshme europiane. Sot në fakt kemi disa lajme më të mira se sa vjet. Lajmi i parë na erdhi dje nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, e cila në të gjithë qytetet e Shqipërisë ka parë një përkeqësim situatës ajrit përveç së Tiranës, ku ajri është përmirësuar me 15%. Matet që janë bërë në pikat fikse ku bëhen çdo vit, si në stacionet e përhershme ashtu dhe në stacionet mobile, tregojnë që trendi në Tiranë është në rënje dhe 15% ajër më i pastër do të thotë që po të vazhdojmë kështu çdo vit, ne për një periudhë 5-6 vite mund të kemi një ajër 100% më të pastër se ai që patëm kur ne filluam këtë iniciativë vjet. Ky është lajm i mirë, por shumë i pamjaftueshëm. Do thotë që Tirana ende mbetet një qytet i ndotur dhe që të vazhdojmë këtë trend do duhet që të vazhdojmë me punën që kemi bërë këtë vit. Disa gjëra kanë ndryshuar për mirë, Enedi e tha, është trefishuar numri njerëzve që kanë bler ose përdorur një bicikletë, siç na raportohet edhe nga dyqanet që shesin bicikletat, siç na raportohet edhe nga policia e trafikut rrugor. Ky është një lajm shumë i mirë, po është trefishi i thuajse zeros. Trendi është i mirë, por prapë shumë e pamjaftueshme për të bërë një impakt real. Kështu që nëse ne vazhdojmë prapë me këtë ritëm në një trefishim këtë vit, do të ketë jo vetëm përmirësim të ajrit, por do të ketë gjithashtu edhe një jetë më të shëndetshme. Njerëzit e kanë parë investimet e bashkisë përveç se i rrisin vlerën pronës, duke bërë korsi të reja, duke bërë urbanizimin, por shmangin dhe baltën dhe plurin që gjitha shkonte në mushkëri. Kështu që ne do të vazhdojmë me investime të këtij standardi, jo vetëm që të rritet urbanistika, por edhe që të përmirësohet cilësia e ajrit. Do të kemi edhe disa që them besoj që do të jenë investime bazë. Ne do të shtojmë, jemi duke folur me sipërmarrje të përgjeshme në Tiranë, do të kemi edhe 1000 bicikleta që do dhurohen për stacionet e bicikletave për të shtuar më shumë stacion. Pra 1000 bicikleta që qytetarët mund t'i aksesojnë dhe t'i përdorin për udhëtimet përbrenda qendrës së Tiranës. Gjëja tjetër që do ndodhë është sheshi Skënderbej, siç keni parë, ka filluar punimet, trafiku është stabilizuar edhe në sheshin Skënderbej. Mjafton të shkoni sot bulevardin, është një ditë normale e trafikut, pra asnjë gjë dramatike që të na çojë në histeri. Por suksesi është që nëse përpara në mënyrë simbolike ne mbyllim një shesh për një orë, sa për të thënë që dhe ne e bëm, ne kemi pas një shesh kryesor Tiranës që është mbyllur për disa muaj, që është dedikuar totalisht vetëm për aktivitetet këmbësorëve, ciklistëve. Vetëm ky segment këtu përballë Pallatit të Kongreseve ka qenë Akademia e Bicikletave që Ekovolis e ka menaxhuar për muaj të tërë, jo vetëm për një ditë të caktuar simbolike. Kështu që ky shesh vërtet me fillimin e vitit të ri shkollor do duhet të lirohet, të kthehet qarkullimit, po fakti që për muaj të tërë sot nuk bëhet hataja, sikur hapësira të ndryshme t'i kthejmë në oksigjenim edhe në mushkëri për qytetin, është një gjë e mirë. Investimi i tretë, pra përveç sheshëve 1000 bicikletave të shtesë, ka të bëjë me atë që quhet rrjeti minimal i bicikletave. Ne sapo kemi miratuar një master plan të lëvizjes me bicikleta në Tiranë, pra që mos kemi vetëm segmente simpatike si ky ke Pallati i Kongresëve, ke Dritan Hoxha, po një rrjet të tërë komunikimit. Propozimi që na ka ardhur dhe nga kolegët holandez ka qenë që kursia e bicikletave duhet të jenë me ndarje fizike. Pse? Sepse vërtet shumë shoferë janë emancipuar, por jo të gjithë. Ka shumë që ende uzurpojnë kursin e bicikletave dhe nëse nuk ka një ndarje fizike me sinjalistik horizontale, pra që krijon një korridor kalimi të mbrojtur, ne nuk mund të kemi një rezultat të prekshëm. Kështu që investimi që do të bëj bashkia në disa 10 kilometra rrugë do të jetë një kursi e dedikuar si një korridor fizikisht i ndar nga kursit e makinave për një arsye shumë thjesht. Makina ka vetëm 15% e banorëve. 85% e tjerëve që s'kan makina dhe që duan bicikletën
ecin këmb apo transport publik, janë po aq aksionerë të këtij qyteti sa ata që kanë makina. Në mos më shumë. Kështu që në këtë sens, kjo bëhet për të respektuar qytetin sipas aksionerëve përkatës. Pra fakti që makinat janë më të mëdha dhe bëjnë më shumë zhurmë dhe i bien boriz dhe dalin më shumë televizor, nuk u jep arsye që të uzurpojnë si një minorancë zhurmshme interesin publik edhe të tjerëve që nuk i kanë makinat. Kështu që këto janë 3-4 investimet kryesore dhe kalojmë nga gjëra simbolike në gjëra të prekshme. Nëse vazhdojmë me këtë ritëm, besoj që vitin tjetër do kemi një përmirësim më shumë se 15% të ajrit dhe më në fund të pranojmë që çështjen e shëndetit publik në Tiranë e kemi në dorë vet. Nuk vuajmë nga obeziteti ose mushkërit në momentin që kemi jetë më të shëndetshme. Siç e keni parë, dje hapëm këndin e katërt lodrave, ne po marrim një po tregojmë një interes veçantë tek fëmijët, tek aktiviteti fizik i tyre, deri në fund vitit do mbarojmë edhe 8 të tjera, kështu që çdo lagje e Tiranës do ketë një park lodrash shumë të gjashëm atë të liçenit, po pranë lagjes tyre. Gözlemle alalım.